politika kur bashkëpunon me Beogradin, si në Shqipëri, si në Kosovë, krijon lidhjet e veta nëpërmjet pikërisht njerëzve të cilët janë besueshëm Beograd dhe Miloševiçi u thot, ti u ka thënë në Hagë, ti je njeriu ynë. Dhe nuk ka guxuar thot, jo, nuk jam njeriu ynë. Pra, njerëz të tillë, edhe shoqëria duhet të izolohen në kuptimin e kësaj për të mos i lejuar të na japin mend, të na japin orientime, të na japin direktiva, të na udhëheqin mendimin shoqëror tonin, sepse është e dëmshme për shoqërinë, por edhe strukturat e shtetit në Kosovë duhet bëjnë kujdes që këta njerëz dhe të bëjnë jetën e tyre, çfarë të durin dhe të bëjnë, por të jenë nën kontrol, nën vëzhgim, dhe dyta, të mos kenë akses në edukimin qytetar të shqiptarëve ose të qytetarëve të Kosovës. Ky është problemi që duhet zgjidhur mendoj. Do doja të ndryshonim pak temën e diskutimit për të shkuar tek lindja e mesme, situata dita ditës bëhet edhe më shqetësuese, kemi parë sulme tashmë, janë hapur disa fronte. Izraeli nuk ka vepruar vetëm në Gaza, por tashmë edhe në Liban. Një luftë që po merë për masa, pavarësisht tentativave të aleatëve për ta qetësuar disi situatën. A ka bërë vërtet Irani një test bërthamor dhe nëse po, ku dhe në që mënyrë, duke ju referuar lajmeve që qarkullojnë kudo në media? Zoti Elezi. Po, faleminderit. Në fakt, ka dyshime serioze, dhe mjaft të besuara informacionet janë të fundit se Irani ka bërë një test bërthamor dhe unë personalisht i besoj, sidomos referu komunikimeve që kemi me miqë amerikane, të cilët mund të them që kanë informacionet e nevojshme dhe prandaj kanë arritur që të ngritin shqetësimin në nivel kombëtar dhe të marrin masat e sigurisë jo vetëm për Shtetet e Bashkuara, por gjithë globin. Çështja ka të bëjë edhe me zhvillimet e fundit të shtrirja e luftrave apo përhapja luftrave në lindjen e mesme, ku Irani duket që realisht është i rrezikshëm dhe se ekziston rreziku që të përdorë mekanizmin për të ardhur deri tek eventualisht përdorimi i armëve bërthamore. Ne jemi shumë të shqetësuar, sepse sa do kudo, pavarësisht se Kosova është largë me Iranin dhe se ndoshta nuk do të ishte mënyrë drejt për drejt të rrezikuar, po çdo rrezikim i aleatëve tonë, siç është SBA-ja apo partnerët e saj të NATO-s, ndikojnë patjetër drejt për drejt i Kosovës, sepse vendet si Serbia do sfrytëzonin këtë defokusim të forcave ndërkombëtare të sigurisë për të ushtruar më pas edhe aktivitete jo sigurie në gjithë teritorin e Bllokut Kosovës, apo edhe nga dishën e Ballkanik. Pra ndaj mund të themi se shqetësimi se Irani po zhvillon aktivitete të rrezikshme sa i përket përdorimit eventualisht edhe të armëve përthamore, janë shqetësime globale dhe se në mënyrë drejt për drejt prekin vendet tona, si që është Kosova dhe Shqipëria. Zoti Pytyçi, po luhet shalet, themi, me fatet e njerëzimit në këtë mënyrë? Në mënyrë kategorike që luhet me fatet e njerëzimit, me gjithë si unë nuk besoj që situata dalin jashtë kontrolit, edhe palet në luft kanë limitet e vetat përcaktuara gjithmonë kur hynë në konflikt me njëra tjetërën. Kjo ka ndodhur historikisht dhe nuk mund mos ndodhë dhe tani. Pra ndaj edhe besoj që gjithë shka që zhvillohet është nën kontrol dhe do të mbetet nën kontrol, me gjithatë ka variantet caktuara që mund të nxjerrin situatën nga kontrolli. Unë nuk e shoh administratën amerikane të lumtur me konfliktin në Gaza dhe në gjithë linjën e mesme. Nuk e shoh administratën amerikane dhe presidentin Biden të lumtur me faktin që Izraeli synon të sulmoj sa më shumë organizata dhe vende për rreth vetës ti, sidomos me ato që ka ndodhur në Gaza. Netanyahu është personi më i kritikuar sot në rruzët në toksor dhe thosha, për shkak se ka devijuar, ka prish balancat, ose si të thuash, ekuilibrin e dhunës
në vetëmbrojtje sigurisht, por duke të i kaluar çdo mundësi për të dhënë zgjidhje probleme me më pak dhunë, me një dhunë më proporcionale. Megjithatë, unë mendoj që Irani përbën rrezikun më të madh. Përbën rrezikun më të madh sepse ka aleat Rusit. Një aleat i Rusis gjithmonë është rrezik, jo vetëm për shqiptarët, jo vetëm për Ballkanin, jo vetëm për Evropën, por është rrezik për gjithë globin. Dhe Irani është e ditur që e ka zhvilluar arsenalin e vet atomik. Pavarësisht tentativave për të bërë bisedime, për të ndaluar Iranin të zhvillojë programin bërtamor të tij, ai ka vazhduar punën e vet, siç do ta vazhdonte çdo vend tjetër në kushtet e Iranit apo në kushtet tjera. Madje unë mendoj që edhe vendet tjera të fuqishme, si Gjermania, Turqia, ku diun, mund ta rivendosin prodhimin bërtamor brenda disa muajve, nëse situata do të shkojë dhe do të agravojë me një luftë botërore, sepse secili vend do të përpiqet të vetëmbrohet. Jemi në praktikë një lufte botërore duke u nisur nga situata momentare. Po bëhen të gjitha përpjekjet për ta evituar. Po bëhen të gjitha përpjekjet për ta evituar. Por lufta botërore varet nëse do të kemi paqe midis Ukrainës dhe Rusisë. Nëse kjo paqe nuk arrihet sa më shpejt jetë mundur, unë mendoj që dhe gjatë lufta, unë mendoj që do shkohet drejt një lufte botërore. Sepse një luftë e stërgjatur, si ajo midis Ukrainës dhe Rusisë, plus konflikti në linjën e mesme, janë dy vatra zjarri që janë të mjaftueshme për të ndezë një luftë të përgjithshme globale. Megjithatë, ka forca që janë të interesuara ta parandalojnë luftën. Të mos shkojmë deri tek lufta. Ka shtete neutrale që mund t'i quaja unë, të cilat kanë ndikim për ta parandaluar luftën. Nuk them që e parandalojnë, por kanë ndikim për ta parandaluar luftën. Dhe përpasoj, besoj që do të shkohet drejt një shtensionimi të situatave. Me që da të ende, do të shohet. Që do të arrijet me anë të një kompromisi, pa diskutim. Pa diskutim, vetëm në përmjet kompromisive nuk mund të arrijet në asë një formë tjetër. Nëse do vazhdohet një palë të sulmoj dhe pala tjetër presin pastaj të heshtë dhe të mos reagoj, kjo nuk ndodhë. Atër, duke ju referuar medjave prestigjoze, botërore, thuhet se vendet arabe të gjirit janë zotuar bashkarisht se do të ruajnë neutralitetin në rast të ndezjes së luftës me Iranin. A do të thotë kjo se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të mundin të përdorin bazat e tyre ajrore kundër Iranit? Nëse do të ishte një përshkallëzim, zoti Elezi, po. Po, në fakt, në mesa neve kemi informacione, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë aranzhuar kohët të fundit takimet të jashtë zakonshme sa i përket bashkëpunimit me aleatët e tyre, si që janë aleatët e Shtetet e Bashkuara në lindjen e mesme. Njërin nga aleatët kryesor në lindjen e mesme është Arabia Saudite, e cila në vazhdimësi ka marrë mbështetjen e SBA-s për luftën me grupët terroriste kurse që janë atë zonë dhe se kanë dëkuar... Po, a është kjo një mënyrë që Amerika, le të themi, të gjejë një lojë justifikimi, në thonjë za për t'i thonë Izraelit, Netanyahut, konkretisht që ti mund të vazhdosh luftën tënde, por ne nuk kemi ndërmend të hymë në luftë, sepse kemi një penges nga popujt arabë. Mund të ndosë, pra, është i parashikueshëm ky lloj skenari? Tu që ishte qëllimi dhe dalë. Se njerin dhe aleatët kryesor të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Arabia Saudite, mund të themi ka garantu Shtetet e Bashkuara të Amerikës për aktivitetet e saj të cilat më pas i ka bërë në pozicionimin që të qortojnë apo të ankojnë tek Izraeli se nuk do të mund të mbështesin operacionet e tyre të cilat kanë dalë jashtë kontrollit, siç e tha edhe i nderuari më parë. Dhe se në këtë rast ne mendojmë që pikrisht ky veprim i Shtetit Bashkuarit Amerikës me aleatën e saj, kryesor Arabinë Saudite dhe në fakt edhe Jordanin, janë në përpjekje për të kontrollua apo për të parandalu një luftë të ardhshme globale dhe ne besojmë që kjo marrëveshje që ju e përmendet është pikrisht ajo shenja apo ajo goditja që mund të vi në patë të dyshimeve se mund të kemi në shtrirje të luftrave në komplet lindjen e mesme apo një luft globale.
Prandaj me të drejtë mund të konstatojmë se jemi larg një rreziku për një luftë të tretë botërore apo një luftë e cila përfshin gjithë globin dhe se aleatët siç thash Arabia Saudite ndoshta dhe Jordani, ndoshta po pse jo dhe Egjipti janë vendet të cilat po garantojnë duke ruajtur neutralitetin dhe kështu duke mundësuar së bashku që të bëjë të mundur që Izraeli gradualisht edhe të riorganizohet sa i përket sulmeve të saj të zgjeruara në lindjen e mesme. Ju falenderoj shumë për prezencën tuaj. Faleminderit për opinionet që ndatë me ne. Jeni gjithmonë të mirë pritur në Breaking. Faleminderit. Ditë të mbarë, do të kalojmë në publicitet.